Në pritje të ëmbël, hyrem po zonë për herë të parë me barku në rumbullakosur. Meriem Yzerli, cila njihet për rolin e hyremit në serialin Sulejmani i Madhërisëm, do të bëhet nën për herë të dytë. Ajo është në muajin e fundit të shtatzanis dhe ka vendosur që të realizoj një set fotografish me barku në rumbullakosur. Aktoria 37 vjeçare ka pozuar e veshur me një pelerin tyli ngjyrvishnje teksa ka vënë pa barkun. Aktoria është nën e një vajze 7 vjeç me emrin Lara. Ajo e ka ruajtur shumë hermetike jetën e saj private vitet e fundit dhe ka mbajtur sekret partnerin e saj. Megjithatë, së fundmi në një intervistë, aktoria ka treguar se partneri është amerikan dhe është vendosur në Gjermani për të jetuar me të dhe vajzën e saj.